Ndonjë e din prej veprave që i ka bë Omar ibn Abdulaziz, domthon gojat e muslimanëve e din dhe dëshmojnë për veprat që i ka bë Omar ibn Abdulaziz. E çka ka ndodhur me këtë? Një ditë prej ditëve takohet me një prej poetëve beduin të arabëve, që quhet Dukejn ibn Sa'id ad-Darimiu, dhe këtë personi në Medinë kur ka qenë Omar ibn Abdulaziz, normal nuk ka qenë në atë kulminacion të iltizamit të fesë Allahu xhelala, sikur që kur ka qenë halife. Nga se është nga fisi Ben Umeje. Dhe ky poet Darimiu e lavdron, dhe ka qenë zakon në atë kohë kur të lavdrosh halifën apo dikon prej njerëzve me poezi, atëherë i kanë dhënë hedhje. Ja ka dhënë 15 deve hedhje. Ky Darimiu ka pas zor me i quen vendin e vetë të 15 deve, të deri sa i takove disa njerëz dhe të fisit tem, edhe ju thash, a dojnë i ka një deve me marë deri sa me qëkojnë në shkretin, ati ku jetojnë në rajonin e Bedevive. Thënë po, mi për qëkojnë edhe njerë të khalifja. Të të shkume edhe njerë të khalifja, të Omar ibn Abdulazizi, dhe fillove me lavdruhe, edhe më tha muhe, kërko që ka të dush, lipë sa të dush për pasuris, une të besën ty të këmë të ndimu sa herti. Ka pas nevoj këtë përsa. Të të mirë po, i thash, ati ma një dy dëshmitar, të të po nga të ishte Salimi, djali Abdullaut, i cili është djali Omar ibn Khattabit, pra nipi Omar ibn Khattabit ishte nga të, thot dhe Ebu Jahja shërtori vetë, dy dëshmitar. Thot kalun shumë vite, deri sa Omar ibn Abdulaziz u bo khalif i muslimanve. Edhe mas shumë vite dhe ki poeti takot prap me Omar ibn Abdulazizin. Edhe Ebu Jahja ki shërtori Omar ibn Abdulaziz thashe, thot erdh ki bedevija. Dhe më thonë tash, ka ardhët li paraj, tja ki dhonë fjallën, edhe nëjna dy dëshmitar. Thot po, s'ka problem, ne të afrohet. Deri sa afrohet, edhe vetë Omar ibn Abdulaziz i thot, a e di kur ta ku më dhonë besën kështu kështu? Thot, po, përsa ku më ardhë? E di, përsa ku më ardhë? Mi po, Omar ibn Abdulaziz i khilafetit dhe Omar ibn Abdulaziz kur akon në Medine, dalon shumë. Akon fukara. Se transmitohet se Omar ibn Abdulaziz kur ka bëhë khalife, ju kanë duk brind, njërëzë të trashën, ati ju kanë duk brind, fukara i madhë bo. Khalife u bo fukara ma i madhë, i muslimanve, nuk kanë pasë. Mi po i ka pas, kretë sa që i kom pas një mi dinar. Kretë që i kom pas, i kom pas një mi dinar. Thethe i kom thonëve, i thash, këti Dukejnit, o Dukejn. Thethe kretë që i kam një mi dinar. 500 meri për veti, 500 lemi muhe. Thethe i mora, nga khalife i muslimanve, thethe edhe ma përmendi atë fjallën që i thash në fillim, inna li nefsen të waka, o Dukejn. I ka thonë, Omar ibn Abdulaziz. A din fjallën temi që i kom thonë se, une kam shpirt malëngjys, kam dëshiru prej Allah përmba, emir të Medinës më ka bon, kam dëshiru më martu me Fatime një martue, kam dëshiru më bo khalife më ka bo Allahu, shpresoj ta Allahu, Allahu me fund gjenet. Kjo është seriziteti i njëriut në dunja vlëzër, me këtë seriziteti kam ri me konë khalife edhe, kam ri me konë khalife i pesë i muslimanve edhe pëse është prej tabiinve. Për dy vjetë, muslimant i ka bo që muslimant mësve patë kujna midhën zëqatin, ja kanë dhënë drunit, i kanë thonë, o drun, dëshma për mund ditën e gjykimit. Me këtë seriziteti kam ri muslimant këtë dërejgje. Dhe me këtë precizitet...